që pas daljes nga Big Brother, Beatrix Ramosa e vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes. Këngëtarja është gjithmonë aktive në rrjetet sociale, por ky postim i fundit duket se është fiks për Donaldin. Në foto, Trixa tregon si e ka shpëtuar reputacionin e të tjerëve duke fshehur anën e saj të historisë me Donaldin. Sa për ju kanë shpëtuar reputacionin e të tjerëve duke mos treguar anën tuaj të historisë, atje jashtë duke shpëtuar jetë, ka shkruar Beatrix. Por kaq mjaftoi që të gjithë të mendojmë që ky citat i adresohet Donaldit.